trupi gjykus, në përfundim të shprehjes së konkluzioneve përfundimtare, u tërhoq për bisedime, për vendimarrje, lidhur me çështjen që i përkiste subjektit të vlerësimit, zotit Xhezari Zaganjori. Bëj verifikimin e prezencës, konstatoj prezent komisioneri publik që ka bërë ankimin, zoti Florian Bahysa, konstatoj që subjekti i vlerësimit nuk është prezent, prezent bëzhgusi ndërkombëtar zoti Teo Jacobs, trupa përsëria asistuar nga sekretarja Elba Arati. Trupi gjykus, në përfundim të bisedimeve për vendimarrje, do të shpallë në vijim vendimin e marrë. Vendim në emër të Republikës. Trupi gjykus i kolegjit të posatë së mëta apelimit, i përbërë nga gjyqtarët, Albana Shtura kryespuese, Rezarta Shut relatore, Luan Daci antar, Sokol Como antar, Natasha Mullaj antare, mori në shqyrtim në seancë gjyqësore publike në datën 26/7/2019, ora 11:00, në ambientet të kolegjit të posaçëm të apelimit, në pranim të vëzhguesit ndërkombëtar zoti Teo Jacobs, me sekretare gjyqësore Elba Arati, çështjen e juridiksionit të rivlerësimit numër 23/2018, datë 19/10/2018, që i përket ankues Bahysa, objekti kërkimi i vendimit numër 26 datë 24/7/2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, që i përket subjektit të rivlerësimit zoti Xhezari Zaganjori. Baza ligjore në 179b.5 e kushtetutës, neni c.2, neni c.2 e aneksit kushtetutës, neni 63 i ligjit nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Trupi gjykus i kolegjit posaçëm të apelimit, pas të shqyrtoj çështje në tërsi, në seancë publike në praninë e palëve, në përputhje me parashikimet e nenit 65 të ligjit nr. 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, në vijim ligjit nr. 84/2016, dëgjoj komisionerin publik i cili përfundimisht kërkoj ndryshimin e vendimit nr. 26 datë 24/7/2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për subjektin e rivlerësimit zotin Xhezair Zaganjori dhe shkarkimin e tij nga detyra bazuar në kriterin e pasurisë. Dëgjoj subjektin e rivlerësimit i cili kërkoi përfundimisht lënien e fuqi të vendimit objekt shqyrtimi. Dëgjoj gjyqtarin relator të çështjes Rezarta Shut, si dhe pasi e bisedoj atë, vërem në mënyrë të përmbledhur. Ndaj subjektit të rivlerësimit, zoti Xhezair Zaganjori, me funksion gjyqtar, kryetari gjykatës lartë, është kryer procesi i rivlerësimit nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, në vijim komisioni, mbështetur në vlerësimin e të tre kritereve, të pasurisë, të figurës dhe aftësive profesionale. Komisioni, në vendimin numër 26, datë 24/7/2018, bazuar në nenin 58.1 gërma A dhe nenin 59.1 të ligjit nr. 84/2016, ka vendosur konfirmimin e detyrë të subjektit rivlerësimit zotit Xhezair Zaganjori në detyrë kryetar i gjykatës lartë. Kundër vendimit nr. 26/24/7/2018 të komisionit, ushtroi ankim komisioneri publik Florian Bahysa, i cili kërkoi shqyrtimin e këtij vendimi nga kolegji i posaçëm i apelimit, në vijim kolegji, mbi bazën e shkaqeve të ankimit dhe në zbatim të nenit 66 të ligjit nr. 84/2016, të vendos ndryshimin e vendimit dhe shkarkimin nga detyra të subjektit rivlerësimit zoti Xhezair Zaganjori. Trupi gjykus morë në shqyrtim edhe apelin kundërshtues të subjektit të rivlerësimit, paraqitur në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në datën 22/10/2018. Komisioneri publik
pretendon se, ndryshe nga sa disponon komisioni për kriterin e pasurisë, referuar gjendjes së fakteve dhe provave, nuk krijon bindjen se subjekti i riversimit ka arritur të argumentoj burimin e ligjshëm të pasurive dhe të ardhurave të tij me qëllim arritjen e një niveli të besueshëm të vlerësimit të pasurisë siç parashikohet në nenin 59.1 e ligjit 84/2016. Trupi gjykues i kolegjit shqyrtoi çështjen në përsi dhe mori në shqyrtim provat e paraqitura nga subjekti i riversimit në seancat gjyqësore publike të zhvilluara në datë 25/6/2019 dhe 10/7/2019. Trupi gjykues i kolegjit të posaçëm të apelimit, pasi dëgjoi dhe konkluzionet përfundimtare të palëve, vlerësoi të gjitha shkaqet e ankimit vetëm për kriterin e pasurisë, bazuar në aktet e administruara, në dosjen gjyqësore, në provat e paraqitura nga subjekti i riversimit, si dhe në legjislacionin e zbatueshëm, arriti në konkluzionin si vijon. Në lidhje me interpretimin e nenit D të aneksit të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, trupi gjykues i kolegjit thekson se tashmë ka një jurisprudencë të konsoliduar dhe të harmonizuar të vetë kolegjit në interpretimin analitik, sistematik dhe liberal të dispozitave kushtetuese dhe legjislacionit të posaçëm që normon në rregulla specifike procesin e riversimit kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Trupi gjykues i kolegjit çmon se saktësia dhe mjaftueshmëria e deklarimeve të subjektit të riversimit, si dhe shpjegimi i bindshëm i burimit të ligjshëm të pasurisë në pronësi apo në përdorim të subjektit riversimit dhe personave të lidhur, janë element përcaktues në plotësimin e kërkesave të normave kushtetuese dhe ligjore për kontrollin dhe vlerësimin e kriterit të pasurisë. Në lidhje me saktësinë e deklarimit dhe burimit të ligjshëm të krijimit të katër pasurive të palueshme me vendodhjen rruga Adet Gjolulli Tiranë, të cilat janë: pasuria e palueshme apartament banimi në sipërfaqe 293 metra katror e deklaruar në deklarantën fillestare të pasurisë të vitit 2003 në sipërfaqe 200 metra katror dhe 87 metra katror balkon me vlerë 7.400.000 lekë dhe burim krijimit të deklaruar, shitja e apartamentit dhe të ardhurat personale në deklaratën e pasurisë vetim të vitit 2017, deklaruar në vlerën 5.800.000 lekë me burim krijimi të deklaruar të ardhurat nga shitja e apartamentit, të ardhurat personale dhe të ardhurat nga qiraja. Pasuria rezulton në bashkëpunësi me bashkëshorten, secili me 50% pjesë takuese. Pasuria është ndërtuar në vitin 97, kaluar dhe regjistruar në emër subjektit të riversimit dhe të bashkëshortes me kontratën e shitblerjes së datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500.000 lekë. Pasuria e palueshme në si shërbimi, bibliotekë, me sipërfaqe 70 metra katror. Pjesë takuese e sipërfaqes totale prej 281 metra katror. Në të njëjtën ndërtesë banimi, deklaruan deklaratën fillestare të pasurisë të vitit 2003 në vlerë 1.800.000 lekë me burim krijim dhe deklaruar të ardhurat personale, dhe në deklaratën e pasurisë vetim të vitit 2017 deklaruar në vlerën 1.400.000 lekë me burim krijim dhe deklaruar të ardhurat personale dhe qira. Pasuria me sipërfaqe totale 281 metra katror është ndërtuar në vitin 1997, kaluar dhe regjistruar në emër të subjektit të riversimit, të bashkëshortes së tij, dhe të gjashtë bashkëpunarëve të tjerë me kontratën e shitblerjes së datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500.000 lekë. Pasuria e palueshme bodrum me sipërfaqe 65 metra katror. Pjesë takuese e sipërfaqes totale prej 260 metra katror, sipas kartelës së pasurisë. Në të njëjtën ndërtesë banimi, deklaruar në deklaratën fillestare të pasurisë të vitit 2003, me sipërfaqe 70 metra katror, në vlerë 1.500.000 lekë, ku përfshihet edhe zyra, me burim krijimit të deklaruar të ardhurat nga qiraja e bibliotekës,
dhe në deklaratën e pasurisë vetin të vitit 2017, deklaruar në vlerën 800.000 lekë, me burim krijimi, deklaruar të ardhurat personale dhe qira. Pasuria me sipërfaqe totale 260 metra katror, ndërtuar në vitin 1997, kaluar dhe regjistruar në emër subjektit të rilërtimit të bashkëshortes së tij dhe të gjashtë bashkëpunarëve të tjerë me kontratën e shitblerjes së datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500.000 lekë. Pasuri e palutshme, zyrë me sipërfaqe 15 metra katror, pjesë statuse e sipërfaqes totale prej 57 metra katror. Në të njëjtën ndërtesë banimi, deklaruar në deklaratën fillestare të pasurisë të vitit 2003, me sipërfaqe 20 metra katror, në vlerë 1.500.000 lekë, ku përfshihet dhe bodrumi, me burim krijimi të deklaruar të ardhurat nga qiraja e bibliotekës, dhe në deklaratën e pasurisë veting të vitit 2017, të deklaruar në vlerën 400.000 lekë, me burim krijimi të deklaruar të ardhurat personale dhe qira. Pasuria me sipërfaqe totale 57 metra katror është ndërtuar në vitin 1997, kaluar dhe regjistruar në emër të subjektit të rilërsimit, të bashkëshortes së tij dhe të gjashtë bashkëpunarëve të tjerë me kontratën e shitblerjes së datës 6/10/2001 me çmim në kontratë në vlerën 500.000 lekë. Trupi gjykues i kolegjit vlerëson se referuar deklaratës fillestare të pasurisë të vitit 2003 dhe deklaratës së pasurisë veting të vitit 2017. Subjekti i rilërsimit është i pasaktë në deklarimin e sipërfaqeve, vlerës dhe burimit të krijimit të këtyre pasurive të palutshme. Subjekti i rilërsimit nuk arrin të mbulojë me të ardhurat të lishme pasuritë e krijuara, të treguara më sipër dhe shpenzimet e kryera deri në vitin 1999, vit në të cilin pretendon se ka shlyer tërësisht ndaj bashkëpunarëve diferencën e mbetur për vlerën e investimit të ndërtimit të godinës. Por edhe subjekti i rilërsimit ka kryer deklarim të pasaktë dhe të pamjaftueshëm, si dhe ka mungesë të burimeve financiare të lishme për krijimin e këtyre pasurive, siç përcaktohet nga nëni 33.5 gërmat A dhe B të ligjit numër 84/2016. Në lidhje me burimin e lishëm të krijimit të pasurisë apartament me sipërfaqe 81 metër katror, me vendodhjen e Durrës, në bashkëpunësi me bashkëshortën, secili 50% pjesë takuese, pronësi e fituar me kontratën e shitblerjes datë 7/6/2006 me çmimin $32,000, me burim krijimi të deklaruar në deklaratën e pasurisë veting të vitit 2017, të ardhurat personale dhe qira, trupi gjykues i kolegjit Vëren Savion. Në deklaratën periodike vjetore të vitit 2006, subjekti i rilërsimit ka deklaruar tërheqje dhe mbyllje të llogarisë bankare pranë Bankës Italo-Shqiptare, sot Banka Intesa San Paolo, në muajin maj 2006, shumën prej 1.25 milion lekë. Në përgjigjet e pyetësorëve të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, subjekti i rilërsimit ka deklaruar burime të ndryshme për shumën së paguar dhe se pjesa më e madhe e saj, prej rreth $16,000 paguar nga fillimi i vitit 2006, është tërhequr nga depozita që kishte me bashkëshortë në Bankën Amerikane të Shqipërisë, tani Intesa San Paolo, si dhe tërheqja dhe mbyllja e llogarisë në lekë në shumën 1.25 milion lekë nga Banka Italo-Shqiptare. Në analizë të dokumentacionit administruar dhe provave të paraqitura nga subjekti i rilërsimit, trupi gjykues i kolegjit vlerëson se subjekti i rilërsimit është i pasaktë në deklarimin e burimit të krijimit të kësaj pasurie, referuar deklaratave të tij dhe deklaratës pasurisë veting të vitit 2017. Subjekti i rilërsimit nuk ka arritur të provojë tërheqjen e shumës prej $16,000 amerikan nga llogaria bankare në vitin 2006, periudhë në të cilën deklaron përdorimin e kësaj shume për blerjen e apartamentit. Përjedhoi, subjekti i rilërsimit ka kryer deklarim të pasaktë
dhe ka mungesë të burimeve financiare të lishme për krijimin e kësaj pasurie, përcaktuar sipas parashikimeve të ne 35.5 gërma A dhe B të ligjit numër 84/2016. Në lidhje me të ardhurat nga qëraja, pas vitit 2001, të deklaruara si burim i krijimit të pasurisë, apartament me sipërfaqe 81 metër katror me vendodhje në Durrës, shtimit të gjendjeve të llogarive bankare dhe mbulimit të shpenzimeve ndërvite, trupi gjykues i kolegjit vlerësoi se subjekti i rivlerësimit nuk arriti të vërtetoj bindshëm për mbushjen e detyrimeve tatimore me qëllim konsiderimin e këtyre të ardhurave të lishme. Por edhoj, trupi gjykues konkludon se subjekti i rivlerësimit ka mungesë të burimeve financiare të lishme, të përcaktuara nga neni 33.5 gërma B të ligjit 84/2016 dhe ka kryer deklarim të pasaktë sipas nenit 33.5 gërma A e ligjit numër 84/2016. Në lidhje me shpenzimit e shkollimit dhe jetesës së personave të lidhur, fëmijëve, RZ dhe MZ, përkatësisht në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Gjermani për periudhën 2010-2019. Trupi gjykues i kolegjit vlerëson se subjekti i rivlerësimit nuk ka qenë i sakt në deklarimin e shpenzimeve të kryera dhe ka mungesë të burimeve të lishme për të justifikuar likuiditetet e përdorura për shpenzimet e kryera sipas përcaktimit të nenit 33.5 gërma B e ligjit nr. 84/2016. Në lidhje me mosmbulimin e me të ardhurat të lishme të shpenzimeve dhe kursimeve vjetore për vitet 2003 deri në 2016, nga analiza financiare e kryer në kolegj, subjekti i rivlerësimit rezultoi me pamundësi financiare për të mbuluar me të ardhurat të lishme shpenzimet dhe kursimet. Trupi gjykues i kolegjit lidhur me vitet 2011, 2012, 2014 vërejnë se nga analiza financiare e kryer në kolegj, subjekti i rivlerësimit kishte mundësi financiare për të mbuluar me të ardhurat e lishme shpenzimet dhe kursimet në vitin 2011, ndërsa për vitet 2012 dhe 2014 nuk arriti të provojë aftësinë financiare për të mbuluar me të ardhurat e lishme shpenzimet dhe kursimet e deklaruara. Përjedhoi, subjekti i rivlerësimit ka mungesë të burimeve financiare të lishme sipas përcaktimit të nenit 33.5 gërma B e ligjit nr. 84/2016. Pranë kolegjit janë depozituar disa denoncime ndaj subjektit i rivlerësimit, për të cilat trupi gjykues i kolegjit çmoi se nuk përmbanin fakte apo rrethana, të cilat mund të përbënin provë në këtë proces, qësoj në përpunësje me menin 53.2 e ligjit nr. 84/2016. Por edhoj, këto denoncimen nuk në nështruan vetimit visor. Në përfundim, trupi gjykues i kolegjit, bazuar në konkluzionet e mësipërme, në mbështetje të nenit 2.3 dhe 5 të aneksit të kushtetutës, dhe nenit 61.3 të ligjit nr. 84/2016, vlerëson se vendimi nr. 26 datë 24 i 7/2018 i Komisionit Pavarur të Kualifikimit duhet ndryshuar. Për këtë arsye, trupi gjykues i kolegjit posaçëm të apelimit, mbështetur në faktet të provuara në gjykim dhe në ligjin e zbatueshëm, për çështjen bazuar në nenin 66.1 gërma B e ligjit nr. 84/2016 vendosin ndryshimin e vendimit nr. 46 datë 24/7/2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, duke vendosur shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Xhezair Zaganjori, gjyqtar me detyrë kryetar i gjykatës lartë. Ky vendim është përfundimtar me efekt të njëhershëm. U shpall sot në Tiranë më datë 26/7/2019. Këtë gjykim e deklaroj të mbyllur. Faleminderit.